Me një mesatare 8.4 në provimet e maturës shtetërore dhe kalueshmëri 100%, gjimnazia Simzeneli ka arritur të renditet në 10 gjimnazet publike më të mirë në Shqipëri. Rezultatet më të larta i ka Gjuhë Huaj, ku kemi numrin më të madh të vlerësimeve me 10-a, 40 10-a dhe me një notë mesatare në provimin e maturës shtetërore 9.2. Në total, si shkollë për të katërta këto provime, ne arritëm një notë mesatare 8.4 e cila na renditi në këtë vjeçe më të mirë. Është hera dytë brenda 3 viteve që gjimnazia Simzeneli bëhet pjesë e 10 shkollave më të mira bazuar në rezultatet e maturës shtetërore. Për vitin shkollor 2020-2021, ai u renditi 6-ti. Punën për këtë matur të qershorit 24 e kemi nisur që në muaj nëntor me gjitha ato procedurat që i parashikon regulloria. Kemi punuar para testet që për hir të së vërtetës nga Ministria e Arsimit erdhën më shpejt këtë vit. Shpresojmë shumë që të ruajmë rezultatet e vitit të kaluar. Mbi 80% e ish maturantëve të kësaj shkolle aktualisht janë duke ndjekur studimet e larta në universitete brenda dhe jashtë vendit. Nga ky gjimnaz këtë vit pritet të nënshtrohen provimeve të maturës shtetërore 70 të rinj gjirokastrit.